Përshëndetje miq, sot është një temë me lidhje me nëse ju keni simptoma për të cilën nuk ju është dhënë mesazh nga shkaku mjekësor, atëherë ju keni trauma. Mësoni që ju këto trauma mund t'i keni dhe pa i ditur, dhe prandaj kjo video do ju ndihmoj për të kuptuar që ne kemi që të gjithë shans të çlirohemi nga trauma për të cilën ne mbajmë në trupin ton, qofshin këto që ju i dini, qofshin që nuk i dini. Ndoshta janë që i dini që në fëmirin tuaj keni qenë të abuzuar, por në atë kohë duhet ta mbani sekret sepse ishte turp, apo jeni keq trajtuar, qoftë nga prindrit, ashtu e dinin, qoftë nga marrëdhënia që ju keni kaluar, apo mënyra e komunikimit në lidhje me punën, pra në çdo aspekt, sepse ne kemi lënduar njëri tjetrin me impulset egoiste. E gjitha bëheshe që ne pra të ishim dikushin në këtë jetë dhe mundësisht dikushin në çdo lloj marrëdhënie, që të jemi të shtym të tjerët, por ndërkohë edhe të bëjmë gjërat si duan të shoqëria e të tjera. Sigurisht ne kështu kemi vepruar sepse ishte afat i kohor, sidomos i gjeneratës së shekullit tim të viteve 50 deri 90, dhe në këtë shekull të ri ka një evaluim, ka një zhvillim, jemi në transformim. Krizat që ju po dëgjoni e shikoni qoftë nga toka mëm, që vin nga toka mëm, përmbytje, zjarre apo tërmete të tjera, ashtu sikurse nga shoqëria, në politikë e tjera, por kjo ndjen dhe tek ne se çdo gjë është energji. Dhe e gjitha që ndodh është pra çdo lloj krize apo dhimbje që ne kemi janë traumat. Pra prandaj po e bëj këtë video edhe sot është nëna hënë që është në shenjën dhe dje dhe sot ka qenë në shenjën e akrepit. Akrepi udhëhiqet nga planeti Pluto, ne jemi në kohën e transformimeve të mëdha të këtij shekulli, sepse planeti Pluto deri në 23-24, pra 2024 është që do të na ndihmojë që të gjithëve ne, pra nga vitet 50 deri në vitet 80-90, do të na ndihmojë ne në lidhje me çlirimin e traumave për të cilën edhe për një pjesë nga ju që mendoni se keni kaluar fëmijëri normal, okay, është e drejta juaj, por duke dëgjuar këtë video, ju do të kuptoni që dhe ju keni fragmente të energjive të ulta që nuk kanë patur direkt me ju lidhje, por që e keni sepse çdo gjë është energji. Energjia drejtohet nga universi, ne jetojmë në këtë univers, në këtë tokë mëm, ne jemi të lidhur si qenë njerëzore në dy këmbët tona në tokë, toka është energji, tërheq këmbët tona tërheqin tokën, qëndrojmë në këmbë, por ne jemi lidhur edhe me hapësirën. Pra është nga ana shpirtërore, është aura jonë me 7 ngjyrat të Hilberit, dhe përse sa kohë ne do të rrim me impulset e egos, trupi mendor që është trupi mendor për të cilën ne kemi një mbingarkesë dhe që na ngurtëson trupin ton dhe që rrim të zënë 24 orë me majmunin, çfarë kalova, çfarë do bëj, si e kam të ardhmen e të tjera, pra duke qëndruar me të kaluarën dhe çfarë do të vi, humbasim jetën tani për të cilën çdo gjë në këtë univers ndodh në këtë moment. Çfarë po ndodh me ju në këtë moment? Dikush mund të jetë i smur, dikush falimenton, diçka vjen, një beb vjen në jetë, dikush vdes, dikush humb punën, dikush ka probleme me marrëdhënien e të tjera, që të gjitha, dikush aksident e tjera, që të gjitha këto ndodhin në moment. Kjo nuk do të thotë që do të jenë të gjithë në një ditë tek ju. Por këto gjëra ne i di nga ana e ndërgjegjësimit, dhe të gjitha këto janë me të vërtetë drama, trauma, shqetësime, sipas asaj që ju jeni, dhe në këtë rast çfarë do lloj që shikoni, qoftë nga ana e sistemit në për qeverie të tjera, por edhe në lidhje me luftrat që po ndodhin, asgjë nuk ndodh pa shkak. Kjo e ka burimin
e traumave e bagazheve të vjetra nga e kaluara, për të cilën ne si që njerëzore krijuam atë që ne morëm me vete, gjërat e historisë të parve, për të cilën ne i zhvillojmë në këtë moment, si qenie njerëzore që kemi krijuar vetë shumë drejtime për të qenë të gjithashëm dhe nuk kemi arritur të përfundojmë diçka. Por të kuptoni që në të kaluarën ka pararstan që kanë bërë një mrekulli që ne jemi në këtë zhvillim, ka që ju shumbur vlera, por që në fakt tani po del mrekullia që ne nuk jemi vetëm qenie njerëzore, ne jemi qenie mendërisht dhe me trupin ton, pra dy mekanizma të krijuar për të vepruar në harmoni me atë që ne kemi në 7 chakrat tona dhe është zemra astrale. Pra kjo është shërimi jo nga ana shpirtërore, për sa kohë ne mbajmë zemrën të mbyllur, pra që energjia nuk rrjedh, pra nuk merr frym lirshëm, por merr 15% frym, për çdo lloj situate, je në panik, në ankth, në depresion, i pasigurt e të tjera, që të gjitha këto, edhe pse ju merrni ilaçe, ju nuk besoni në trupin tuaj, por ju besoni pra nga faktorët e jashtëm. Mësoni që për këto 20 vjet me radhë, duke qenë se është dhe në këtë është që të gjithë ju që ndiqni këto video, të kuptoni që është me të vërtet që kërkon, jo vetëm akrepi është misterios dhe dëshiron në lidhje me tabut që ka vdekja, seksi, në lidhje me pasurin tonë, të përbashkët e të tjera, që ne jemi të lidhur në këtë jetë, sepse konkurrencën e kemi krijuar ne, por ajo që shpirti jonë edhe në këtë rast, edhe në nahën që na ndihmon, qofse ju jemi që ndiqni 12 ënat dhe 13 për një pjesë, por që të gjithë jemi në unik, qoftë të reja, qoftë të plota, të kuptoni që ne jemi në rrugën që të vazhdoni ëndrat dhe dëshirën e shpirtit tuaj. Pra të jepni të vazhdoni përpara, a është për shërimin tuaj, dhe në këtë rast akrepi ka të bëjë me atë që ndoshta si fëmijë ne kemi pas pasiguri nga ana e financës, ndoshta gjatë rritjes tonë në lidhje me marrëdhëniet romantike, pra probleme, ashtu sikurse edhe në lidhje me atë që pa e kuptuar, ne humbëm vlerën tonë për arsye sepse ne mohuam shpirtin, dhe kjo nga sekretet që ne mbajmë në trupin tonë. Prandaj nesër është pra gjysmë, por është shihni gjysmën për të cilën në këtë moment shikoni që po ndriçohet dhe gjysma është pra nesër dhe gjysma është në errësirë dhe është pra ndryshe quhet çereku i parë i rritjes në nësën, pra gjysma, dhe sigurisht duke qenë gjysma përfaqëson mendjen, gjysma përfaqëson të errësirës, përfaqëson shpirtin ton, dhe në këtë rast ju kërkohet që të gjithë që të vazhdoni çfarë ka ngelur akoma për të çliruar në trupin tuaj që ja u sjell shpirti. Pra është sfida që ju jeni të ftuar të veproni çfarë ka akoma që duhet të lini të shkojë, jo të lini të shkojë, por o gjithçka o asgjë për të cilën ju sjell qoftë nga ana mendore, qoftë nga ana shpirtërore, ashtu sikurse të vetë besoni për ide që ju vijnë, për frymëzimin që ju vijnë, apo në lidhje me çfarë problemesh ka akoma, sepse është në nesër, pra që është me të vërtetë kalimi i nënës në rritje, pra në anë të plot, që do të vinë në 28, pra kemi filluar në 28 që është errësira e pjeshme në shenjën e peshqit dhe që është fundi i nyjes veriore të peshqive, pra për të arritur në paqen tonë të brendshme, dhe sigurisht që ne ndihmohemi, dhe një nga këto mënyra është që në qoftë se keni akoma trauma që edhe nuk i dini, ju do të merrni këtë mesazh në këtë video, dhe e gjitha bëhet që ne do të lëmë dhe do të lidhemi me nyjen jugore, pra jo vetëm me nyjen të peshqive, pra errësira e pjeshme në nësën, që do të thotë çfarë ka ngelur akoma,
për të arritur në paqen tonë të brendshme dhe sidomos me sekretet tona në thellësi të trupit tonë, dhe ndërkohë edhe të lidhemi dhe ndoshta ndjeni që jeni lidhur me tokën më, që ka të bëj me të vërtet është vërtet që ne do të krijojmë siguri se ne jetojmë në këtë. Pra Diana jeton në këtë shtëpi me qira, por unë kam detyrime ndaj të tretëve dhe në këtë rast krijoj sigurin. Sigurisht shpirti ku ne jemi në fuqinë tonë dhe ecim me rrjedhën e jetës, gjërat ne na vijnë me lehtësi, por vetëm atyre ku ne lëm gjithçka që nuk na shërbejnë, o gjithçka o asgjë. Tani që të mësoni në lidhje me traumat është të kuptoni që mënyra se si ne e trajtojmë veten është mënyra se si ne ftojmë botën të na trajtojnë në çdo lloj marrëdhënie. Pra jemi ne, si e lejojmë dhe veten tek të tjerët ashtu do na trajtojnë. Nëse do të qëndrojmë me dhimbje, ne do të kemi dhimbje në jetë. Nëse ne do të jemi në fuqinë tonë, që nuk ka të bëjë me egoizmin, ne do të jemi jo vetëm që në arrim që duam veten tonë me një trup multidimensional, me një mendje të qartë, shpirt në paqe, emocione të bëra të mjeshtë në kuptimin që nuk reagojmë me emocione, përkundrazi ne i çlirojmë. Pra ne çfarë do lloj që të kalojmë, ne dim të veprojmë me emocionet tona për të çliruar energjinë, se energjia nuk shkatërrohet, energjia lëviz, transformohet duke i dhënë dashuri, mirësi dhe ecën përpara, ashtu sikurse krijojmë një trup multidimensional me dy sistemet, mekanizmat mendja që ne flasim, sepse kemi një nivel të lartë, pra komunikojmë, ashtu sikurse edhe në lidhje me brendësinë, me lidhjen me zemrën tonë, jo vetëm që e hapim, që lidhemi me dimensionin e 5, që do të thotë që nuk është se ne do të jetojmë në dimensionin e 5, se kam dëgjuar një person çfarë do bëj unë atje lart. Jam takuar se energjia na takon edhe tash ti nuk është se do të rish se çfarë do bësh atje lart, sepse ishte lidhur, por ti tani do të veprosh çfarë të pengon akoma dhe në këtë rast po bëj edhe këtë video, sepse universi më lidh me këto lloj marrëdhëniesh për të ndihmuar njerëzit, dhe kjo ishte dhe pyetja e mrekullueshme që marr nga personi, sepse ishte kthyer, kishte bërë një punë të mrekullueshme me veten e vet, pra me kë ishte lidhur, por në moment më tregoj që unë më shkëputa nga droga, tani nuk është se marr tërësisht, por pinte, pra pinte akoma më shumë, sepse kalonte atë dhe gjëja që ishte ta çfarë do bëj unë atje lart. Ti nuk do rish atje lart se ti po jeton këtu, pra kujtonte se do rrinte lart, ti tani do të veprosh me çfarë ka akoma në trupin tënd që të pengon dhe në këtë rast, që ju lidh pjesë, pse? Se ka trauma, nuk ka punuar me traumat në rrënjët e saj. Pra ky person është që ka bërë terapi, pra psikologjike, pra të që kaloi, por e ndjente akoma veten që nuk ishte në gjendje të përballonte vështirësitë, sepse ne jemi në një situatë, në një sistem që e kemi krijuar vetë ne si që njerëzore shklevër të njëri tjetrit në konkurrencë, dhe mos ju vi çudi që është epidemia mendore në social media, që një pjesë vazhdojnë për përfitime duke i dhënë botës së konkurrencës zhvillim, ndërkohë që një pjesë tjetër ju që ndiqni këto në këtë komunitet dhe që kërkoni dhe jeni hapasapi për të ndjekur, për të arritur në veten tuaj, në atë që shpirti ju solli me një mision dhe drejtim, ju jeni në gjendje që hapasapi si ndryshojnë stinët, si ndryshojnë në anë, do të jeni dhe ju, dhe kur nuk keni qenë vetëm, kur nuk keni vetëm, dhe këtë tani, si do që të jeni, dëgjoni këtë video. Pra, në qoftë se doni kënaqësi në veten tuaj dhe shpirti prandaj ju solli, në qoftë se doni që të lidheni me të vërtetë edhe me kënaqësinë për rreth vetes tuaj, mësoni një gjë, do të arrihen këto gjëra. Në qoftë se kënaqësinë, shënim, mbajini vend, qoftë se kënaqësinë e ndjeni në trupin tuaj, pra sido që të jeni e ndjeni në trupin tuaj, ju e ndjeni që keni kënaqësi, ju e ndjeni që keni shëndet të mrekullueshëm, dhe këtë e bën zimi i shpirtit dhe udhëtimi i tij. Në qoftë se ju keni një mendje të qartë, pra që
ju kënaqet, sigurisht që ju ndjeni qetësi, sigurisht që ju ndjeni gëzim. Në qoftë se ju keni emocione të dëmshurisë, të dashurisë, pra dëmshuri pa kushte që kërkoni, pra të veproni, të bëni atë që ju sjell zemra juaj në thelsi, ju e kuptoni që keni këtë dëmshuri, ju e kuptoni që keni këtë dashuri dhe ju filloni veproni për atë që ju sjell kënaqësi. Dhe tjetër është që në qoftë se ju jeni të lidhur me shpirtin, me energjinë jetësore, ju e kuptoni që keni ekstaz, ju e kuptoni që keni kënaqësi, ju e kuptoni që ju vijnë mrekullit. Pse? Sepse ju jeni në atë që trupi juaj, që është i lidhur me dy mekanizmat, mendjen dhe shpirtin, pra i keni krijuar të katër këto, mendjerisht, shpirtërisht, emocionalisht dhe trupërisht, në kënaqësinë, jo vetëm të vetes tuaj, përreth, por dhe me gjerë, sipas asaj që ju jeni. Por që të arrihet kjo është trauma. Prandaj, si që tregova rastin e këtij personi, dhe kështu ka një pjesë për të cilën nuk e kanë, pra qëndrojnë vetëm nga ana psikologjike, unë do t'ju tregoj që ka shumë njerëz, ndoshta jeni dhe ju, që keni psikologjikisht, pra terapi psikologjike për nga ana mendore, dhe dëgjoni ose jeni duke komunikuar, pra ndiqni, është e drejta juaj, apo nëpërmjet pajisjeve që kanë dalë në këtë kohë, të kuptoni një gjë. Trauma do të shërohen vetëm në rrënjët e saj. Në qoftë se trauma nuk shërohet në rrënjët e saj, këto janë bllokimet e energjisë që ne i mbajmë në trupin tonë. Kjo është nga eksperjenca jetës time, për të cilën në moshën 57 vjeçë u lidha me shpirtin, sepse arrita shpirti, misioni i shpirtit, ne çfarë do lloj që ne kalojmë, ne do të lidhemi me shpirtin, sepse kemi marrë mësimet e jetës në çdo lloj marrëdhënie që ne kemi. Dhe jo vetëm nga ana e ndërgjegjësimit me mendjen, pra duke kuptuar që çfarë po ndodh në këtë kohë, por edhe në brendësi me shpirtin tonë, sepse në momentin që ne lidhemi me shpirtin, ne kemi planuar ndryshimet. Pse? Sepse ne kemi tjetër energji. Pra ju që jeni në këtë kanal, nuk jeni se donit ju erdhët sepse shpirti ju drejton dhe kërkon vetëdijësim. Mësoni që unë do të tregoj pjesën e parë, shërimin e traumave nga ana shpirtërore, kundrejt shërimit të traumave nga ana psikologjike, që të keni një ide. Tjetër, ju mund të keni trauma dhe ju nuk e dini që keni, dhe e treta, 4 hapa me qëllim që të shërojnë këto trauma. Pyetja është, çfarë janë traumat? Nëse ju doni ta dini, unë do ta shpjegoj. Nga ana psikologjike, traumat kanë bëjnë që përpunojnë mendërisht për përvojën, shënim, përvojën thellësi shqetësuese. Dhe kush është përvoja? Ndoshta je divorcuar, ndoshta aksident, ndoshta ke qenë një person që je marrë me ushtrin, edhe ke parë, sidomos në këtë kohë të luftrave, është traumë, sepse ke marrë pjesë në këto gjëra dhe në këtë moment, pra në luftë, dhe në këtë moment qofse jetoni akoma, apo në polici, apo kudo me kriminalitetet të tjera, çfarëdo lloj që keni bërë, këto janë trauma. Tjetër, pa lënë pastaj humbja e punës, apo falimentimi një ndërmarrje, apo ndoshta si quhen këto, që keni hapur pronat tuaja, pra falimentuat me pronë e tjera, apo humbja e shtëpisë sepse po ndodhin dhe nga nëna natyrë tërmete, apo humbja e njerëzve të dashur e të tjera, që të gjitha këto janë trauma, apo vdekja e fëmisë e tjera. Por përvoja, kjo është bëhet nga ana psikologjike, dhe kur ju qëndroni me terapi psikologjike vetëm nga ana mendore, edhe pse në moment që bëni terapi mund të jeni me vite, puna juaj se si, apo dhe me pajisje, ju përsëri ndjeni që nuk keni energji, ndjeni të lodhur, ose tjetër nuk përballoni dot situatat për të cilën ndodhin, pra përsëri qëndroni në shqetësime, pra në stresim. Mësoni që traumat shërohen, por të dini një gjë, pra që
jo vetëm nga përvoja, por tani nga ana shpirtërore është përgjigja mendërisht, shënim dhe trupërisht, pra ato që ne ndjejmë në brendësi të organeve tona, pra trupërisht, që ne nuk i shohim me sy tanë dhe sidomos shtylla kurizore, për të cilën jemi të lidhur me dy këmbët tona në tokë dhe me qiellin, jemi të lidhur, ne jemi vëzhgues, po ne jemi të lidhur dhe me vëzhguesin ton, sepse është qielli. Pra kështu jemi të krijuar nga plot fuqia hynore para historisë, që në para historisë, unë nuk do të hyj në të, por që në para histori është krijuar dhe një nga mrekullitë është toka ku ne jetojmë. Dhe ne jemi si që njerëzore me një nivel më të lartë të ndërgjegjësimit në krahasim me gjitarët, sepse ne komunikojmë me fjalë, me mendime, me sjelljet tona. Edhe kafshët komunikojnë me mënyrën e tyre, zogu ciu ciu, lopa mu e tjera, por ne jemi në një nivel më të lartë, ne jemi krijues. Dhe pyetja është çfarë jemi duke krijuar në këtë jetë? A jemi duke krijuar, duke qëndruar në zonë të rehatisë që është vetëm pa fuqi dhe dhimbje, apo tani që jemi në këtë shekull 21 më të rëndësishëm të jetës, që jemi në tranzicion dhe ju po e ndjeni, jo vetëm nga ana e sistemeve, por edhe nga toka mëmse jemi në evaluim, edhe ne jetojmë në këtë tokë, jemi në rritje, në zhvillim. Pra, çfarë do të thotë? Shpirtërore, mendërisht dhe shpirtërisht, për eksperiencën, shënim, eksperiencën të thellë shqetësuese, thellësi shqetësuese, pra që ndjehet në trupin ton dhe që vjen edhe përcillet në mendjen ton. Pra trupi jonë është me dy mekanizmat, mendërisht edhe trupërisht, ndryshe shpirti ose energjia maskullore mendja, energjia femërore në brendësi të trupit ton, shpirti on që nuk e shohim me sy tan, por që ne e ndjejmë. Mësoni që ky shërim nga ana shpirtërore, se për sa kohë do të rini vetëm me anën psikologjike, për të cilën tregon përvojën dhe një nga ato e keni dëgjuar shërimi i fëmijërisë së hershme. Por nuk është vetëm ajo përvojës që ne kemi kaluar, por është që në thellësi që në bark të nënës është krijuar Diana. Nëna ime e kuptoi që unë do të, pra jam një foshnjë e gjallë, por që në bark të nënës unë nëpërmjet zorëve të nënës mora dhimbjet e saj, apo kënaqësinë e saj, apo çfarë nëna praktikonte në lidhje me traditën, kulturën, vendin ku jetonte, apo edukimin e saj e të tjera. Pra që të gjitha këto unë ushqeva që në bark të nënës. Dhe nëse nëna ime, për shembull unë kam qenë si dhuratë t'i jepjeshe gjyshes, falni, hallës së babait. Kam qenë për bamirësi dhe faktikisht sot jam për bamirësi. Po ishte një mrekulli që nëna ime më mbajti për arsye se kam qenë një fëmijë me të vërtetë aq i shëndetshëm, aq i mrekullueshëm si fëmijë, sa shoqjet e saj thoshin ti do japësh këtë fëmijë dhe është një mrekulli që unë u rrita me nënën time. Po shënim, se kur më zgjoj shpirti, unë e vetmja gjë që urreva ishte nëna ime, ishte që e bënte mendja. Por edhe dhimbjet që ishin në brendësi, sepse unë si fëmijë krijova që unë nuk besoj. Më saktë unë jam e pasigurt. Pse? Sepse si fëmijë unë kam qenë që nuk isha siguri, kërkoja të jetoja pra mirë, kërkoja të jetoja dhe kishte mundësi për të jetuar mirë, por nuk e arrieshe, sepse isha fëmijë dhe prisja gjërat nga nëna ime dhe ata bën më të mirën, por nuk arritën të ma jepnin. Dhe në këtë rast unë si fëmijë krijova një lloj pasigurie. Sepse vetëm më gjykoni si brenda, si në shkollë, sepse kisha pra ishte ajo fantazia si fëmijë për një jetë më të bukur, edhe mua më shihni si krizi edhe si fëmijë, dhe ndërkohë që kisha një frymëmarrje në mushkëri që ata në atë kohë ato kush ishin në vendin tim mjek që kishin për shkollë, më kanë quajtur edhe si tuberkulos, sepse më ishte fryma. Nëna ime nuk më çoi në repartin e tuberkulozis, se unë nuk do të isha këtu ku isha, për arsye se nuk ishte mundësi, ishte larg të më ndiqte dhe vendosi nëna ime, o do të rroj si duhet, o do të vdesi. Në fundit unë isha nisur për bamirësi.
por kjo mrekulli është që ne nuk jemi vetëm, ne ndihmohemi dhe ajo që unë më zgjoj shpirti dhe që ureva në nënën time ishte sepse ajo nuk dinte të më jepte emocionalisht atë, po më thoshte gjithmonë ti je fort, ti je fort, ti je fort. Sigurisht që unë isha elementi zjarrit dhe isha e tillë dhe aq më shumë shigjetar që e shëroja veten për çfarë do lloj gjëje që kam kaluar si fëmijë, edhe abuzim, edhe të keq trajtim qoftë dhe brenda familjes apo dhe jashtë, për të cilën unë sigurova, jo nga prindrit, nga vllajet, këto i kam shëruar se kanë qenë trauma, por se kam treguar shumë dhe 3 vitet e para shumë nga jeta ime. Dhe tani po i tregoj me fragmente. Gjithsesi të kuptoni që apo gjykimi nga bota e jashtme, sepse unë bëja jetën time duke u rritur dhe si e re dhe si studente, oh my god, gishtin më ka vënë, a thua unë shkoja me gjithë njerëzit. Gjithsesi, mua nuk më bënte përshtypje se çfarë të tjerë thoshin, sepse kam qenë ndryshe. Vetëm se unë e humba veten për arsye duhet të mbjetoja në këtë shoqëri, dhe jo vetëm unë, po të gjithë ju. Dhe ajo që më mësoi shpirti ishte që unë lirova nga trauma dhe mbi të gjithë arrita, nëna ime ishte një mrekulli. Ajo ishte e vuajtur për vete, por nuk dinte, edhe kjo është që shpirti na tregon që ishim vetë ne që krijuam atë që ne nuk jemi të sigurt, sepse tjetër nuk besonim, edhe mbi të gjitha krijuam, jetonim si fëmijë, krijuam edhe atë kontrollin e jetës, edhe në këtë rast krijoi dhe Diana egon impulsive, për të cilën dhe pse tregoja të vërtetën se kam qenë ndryshe nga 5 fëmijë, 6 fëmijë jemi 5, jo vetëm brenda shtëpisë, por dhe jashtë njerëzit lëndoheshin. Dhe unë, duke mos e ditur si të punoja me atë çfarë unë kisha krijuar si fëmijë që në barkë të nënës dhe në vazhdim, pra traumat, pra në jetën e parë, atë që edhe pse tregoja të vërtetën, njerëzit lëndoheshin, unë kthesha thosha ndoshta nuk bëra gabim që tregova këtë. Pra gjykoja po veten time, por nuk e dija. Gjithsesi, vazhdojmë. E vërteta lëndon. Dhe ndoshta dhe ju e ndjeni që jeni në këtë kanal që e vërteta lëndon, por ne do ta pranojmë. Si me lëndim, pa lëndim, ne do ta pranojmë me vërtetësi, me qëllim që të arrijmë në veten tonë unike për të jetuar jetën me vërtetësi. Tani, çfarë do të thotë nga ana mendore që ne do të punojmë? Ne kemi frikë, ne kemi pasigurinë, edhe mbi të gjitha një mendje të mbingarkuar, çfarë kaluam dje, po ma dje, pa lej që ne kemi marrë me vete, pra atë çfarë kemi parë nga jeta jonë dhe krijojmë në jetën tonë, pra qoftë në marrëdhënie, qoftë në punë, kudo në çdo aspekt të jetës, dhe edhe me sëmundjen që duke thënë vetes që unë i ngjaj nënës e tjera, në asnjë mënyrë. Nëse do të dëgjoni këtë video me vëmendje, edhe ju do të merrni vetëdije, po me vëmendje, me atë që ju kuptoni dhe rezononi. Pra, çfarë do të thotë është që ne do të shkëputemi nga frika, ne do të shkëputemi nga pasiguritë, nga konfliktet që ne kemi, që i bën mendja. Dhe kjo sigurisht do të tregoj në pjesën e tretë, hapat që ju do të ndiqni. Tjetër, trupi është që ndjehet i lodhur dhe mbi të gjitha ka çrregullime hormonale. Pra, kjo nuk do të thotë që çdo ditë ne do jemi të shqetësuar, por kjo do ta kuptoni që marrëdhëniet që ne kemi krijuar në çdo aspekt janë krijuar në mënyrën e lëndimit dhe janë bërë të përditshme, a thua është jeta ajo, që ne të jemi dikush mbi të tjerët. Tjetër, në lidhje me nivelin e energjisë, ne do të kuptojmë që ne do të ashirojmë veten tonë, pra në këtë rast traumat, që ju nuk i dini që i keni, apo dhe i dini, varet sipas rritjes tuaj, që në barkë të nënës e në vazhdim, pra me rrënjë, është ne do të shërojmë shpirtin tonë, dhe do të lidhemi me energjinë, pra në brendësi, duke punuar me 7 chakrat tona,
duke punuar me aurën tonë dhe me meridianet tona, për të cilën meridianët janë enët që lëvizin energjinë, sepse janë të lidhur me 7 chakra tona, pra në 2 këmbë tona në tokë dhe në qelë. Përsa kur ne jemi të pasigurt në tokë, pra nuk jemi në fuqinë tonë, dhe ndërkohë nuk marrim informacion sepse kemi të bllokuar në zemrën tonë që mban mision dhe drejtimin, ne jemi dhe kemi trauma. Traumat mund të jenë dramatike, mund të jenë edhe me frekuenca të energjive, sepse gjithçka që ne jetojmë, mënyra si flasim, komunikojmë, sillemi, zakonet, sjelljet tona janë energji dhe kjo pasqyron atë. Si unë jam jashtë, lejoj dhe të tjerët të sillen të më trajtojnë mua në çdo aspekt të jetës. Tani, çfarë ndodh, të kuptoni që ne do t'i shërojmë këto pra nga kokat e këmbët, sepse trupi jonë është krijuar multidimensionar, kemi 2 sisteme, mendja, energjia maskullore dhe shpirti, energjia femërore, dhe është i lidhur me sistemin tonë nervor. Mësoni që ky shërim do të jetë vetëm mendërisht, pra jo vetëm nga ana e përvojës, pra atë që keni kaluar, pra aksident, që mos i përsëris më, apo humbje pune, apo sëmundja juaj të tjera, pra përvoja e dhimbshme, përvoja në krahasim me atë që kërkon shpirti, eksperienca që në rranj, sepse në qoftë se ne nuk i shërojmë këto energji që në rranj, ne kur nuk do të jemi në fuqinë tonë, ne kur nuk do të arrijmë në vlerën tonë, dhe ne do të vazhdojmë të jetojmë me dhimbje, dhe pse shpirti, trupi on impin ato situata që ne kemi kaluar, sepse na do më shumë. Dhe kjo mpirje asaj që ne jetojmë jetën pothuajse njësoj, dhe pse në një anë e kuptojmë që nuk është ajo që ne dëshirojmë, ajo që në çdo lloj aspekte të jetës, por nga ana tjetër nuk jemi në fuqi për të shëruar këto dhimbje se nuk i dim. Prandaj jeni duke dëgjuar këtë video. E para është të kuptoni që traumat tona është një mantër e fuqishme. Traumat janë dhe ndikojnë në rrjedhën e natyrshme të energjisë në trupin tonë. Mbajni shënim dhe përsëriteni. Pra traumat ndikojnë në rrjedhën e natyrshme të energjisë në trupin tonë. Tani, pjesa e dytë, si ta dini që keni trauma? Mësoni që të gjithë ne jemi të ndjeshëm dhe jo të ndjeshëm. Dhe në momentin që ne një pjesë nga ju nuk e dini pse jeni të ndjeshëm, nuk e dini pse i keni një ndjeshmëri të lartë. Dhe një nga këto është që pse ndodh. Kjo ndodh sepse ne nuk e dim që, për shembull, Diana pati e zama, po marr rastin, ose ju vetë mendoni që ju keni një familje normale. Dhe mund ta keni normale, pra, por të kuptoni që ju e shikoni nga ana e jashtme. Pse? Sepse traumat ju i kuptoni që janë vetëm abuzim, janë keq trajtim, apo mënyra se si trajtojni, pra nga pamja e jashtme. Dhe ju si fëmijë që tregoni, pra në këtë rast, ose që jeni i rritur, që sipas mendjes keni një familje të normale, atëherë të kuptoni një gjë. Traumat nuk janë vetëm dramatike. Traumat janë edhe që kanë fragmente të asaj që ju keni parë, qoftë brenda shtëpisë, qoftë në shkollë, qoftë me shoqërinë, qoftë jashtë e kudo, por që edhe pse nuk i keni dhënë pra rëndësi, sepse nuk ka patur direkt me ty lidhje, përsëri ti ke këto se janë energji. Kam folur shumë, por megjithatë është. Le të themi që ju jeni një fëmijë që thoni unë kam pas një familje normale. Okej, e pranoj. Por në vetvete, edhe pse nuk ka pasur direkt me ty, pra prindrit nuk kanë qenë direkt me ty lidhje, as me emocione, as se çfarë bën ti thjesht ti ke qenë i lirë. Ke marrë atë që prindrit janë
të kanë ndihmuar ty, edhe sidomos nga ana materiale, pra të mos mungoj asgjë, por me prindrit ti ke dëgjuar debatet e tyre, qoftë dhe për gjëra të vogla stresore, qoftë dhe pse gjella nuk është bërë mirë, po marr ekstrem. Lej që pastaj në marrëdhëniet tona, sidomos të gjeneracës time të viteve 50 deri në 90, ka debate sepse janë impulset egoiste, pra që ne të jemi të fort, ne të bëjmë gjërat si do shoqëria, ne të jemi të gjithashëm, ne të bëjmë gjërat ashtu si do tjetri, se ndryshe nuk je sociale, je antisociale, por në fakt, a jemi ne social? Ne jemi të krijuar social, shoqëror, për të ndihmuar njëri tjetrin, por ne me impulset egoiste ne kemi lënduar njëri tjetrin, pa e kuptuar, sepse është bërë mënyra e jetesës, duke qëndruar me të kaluarën, atë që ne kemi parë, dhe që nuk na ndihmon në këtë kohë, dhe duke kërkuar se çfarë do vi, duke humbur tani, universi punon me energjin tani. Pra, mos e kuptoni, pra ti ke parë me prindrit, nuk ka pas direkt me ty, por këto energji ti i ke në veten tënde, dhe kur ndodh diçka në botën e jashtme, ti bëhesh i ndjeshëm. Dhe shumë i ndjeshëm, dhe mos më vi çudi që jeni në këto video. Pra të kuptoni që energjia nuk gënjen kurrë. Atë që ju ndjeni në trupin tuaj është, si do që të ndjeni, të sëmur, të lodhur, të raskapitur, që përpiqeni të bëni gjithçka, energjia e trupit tuaj nuk gënjen kurrë. Mësoni që trupi jonë, për çfarë do lloj që ne kalojmë në jetën tonë, për çfarë do lloj që shpirti na solli këtu, edhe pse kemi kaluar sfida, na i kam pirë këto emocionet, dhe këto janë traumat që ne i kemi mbajtur, pra për çfarë do lloj që ne kemi kaluar, dhe që na bëri që ne u shkëputëm nga shpirti. Pra që u bëm, sidomos për një pjesë, unë kam pasur një ego shumë të fortë, por unë e kuptova që unë isha i lënduar, sepse unë kisha trauma që fëmijë, që në bakë të nënës e isha për bamirësi, por edhe e abuzuar, e keq trajtuar, e të tjera, qoftë brenda familjes, qoftë nga bota e jashtme, se më kam vënë gishtin, e të tjera, ashtu sikurse edhe humba veten dhe në marrëdhënie, sepse ishte turp të ndajsha, besimi kufizuar që unë kisha krijuar shtup nga pisi im, askush nuk është ndar. Pra edhe pse unë i tregoja nënës që marrëdhënia nuk është, se i tregoja të vërtetën, por nëna ime që ndrosa ke djalin e tjera. Edhe kur u zgjova, sigurisht që kjo më solli shpirti, unë urreva nënën time, po më pas ajo në bëri më të mërënqurën, më të mirën për atë kohë që ishte, se kërkonte që të isha unë një mrekulli. Ajo nuk dinte të punonte me emocionet, por gjithsesi shpirti më tregoi dhe hap pas hapi, ku ne i dorëzojmë shpirtit ne arrim. Pra, një nga mantrat e fuqishme që do të përdorim ne është që, me të vërtet, të kuptoni mantër, sa më pak fragmente të shpirtit të shkëputura të kemi në trupin tonë, aq më pak dhimbje ne kemi, dhe sa më shumë fragmente të shkëputura të shpirtit tonë, aq më shumë dhimbje. Që do të thotë, ne do të hymë tani të kuptoni, jo vetëm nga ana vetë dije, por si keni trauma nga ana, pra që të kuptoni që keni trauma. Në qoftë se ju jeni edhe ndjeni i lodhur, pavarësisht se flini shumë, ju përsëri ndjeni i lodhur, ndjeni që nuk keni energji. Ndoshta keni një gjumë të çrregull, të shqetësuar, zgjojeni shpejt, ndoshta keni dhimbje koke, tension, herë dhimbje që ju shkojnë, herë që ju ngrihet, herë që ju ulet, ndoshta keni marramendje, ndoshta keni dhimbje të muskujve. Tjetër, ndoshta keni nofull të ngarkuar, të shqetësuar, dhëmbët ju kërcasin, sigurisht që dhëmbët e Dianës kërcasin, se nuk janë dhëmbët e mi, se kur u zgjova edhe identiteti im u shkatrua, si që isha më parë dhe në këtë rast. Dhëmbët janë dhe përfaqësojnë dhe identitetin tonë, por duke qenë se pata një identitet të ri, pra
u shkëputa nga kjo botë, ndikoj shumë dhe sigurisht pata dhimbje dhe në këtë rast dhimbjet I kontrollova në dentist. Sigurisht që ne nuk jemi kundra shkencës, shkenca ka bërë diçka, po ne do të bëjmë tani duke u lidhur me shpirtin ton në një nivel më të lartë, pra mendërisht dhe shpirtërisht ne do të lidhemi, pra jo vetëm nga ana psikologjike, mendërisht me një anë, por edhe me shpirtin ton, dhe ky është transformimi I këtij shekulli për të cilën ne do të lidhemi me ekuilibrin e magjisë së pastër të gjithçkaje, pra që do të thotë të dy energjive, pavarësisht se jemi mashkull apo femër, ne kemi mendjen energjia mashkullore dhe shpirtin energjia femërore, për të cilën ne me procesin e zimit të shpirtit do t'i sjellim në harmoni. Mësoni tjetër që keni probleme me stomakun, me zorrën e hollë të trash, ashtu sikurse me organet e tretjes që ju përsëriten vazhdimisht. Tjetër keni, ndoshta keni këmbë të ngrohta, të ftohta, edhe pse temperatura mund të jetë ngrohta, po e ftohtë sipas asaj që ju jeni. Pra edhe I keni dhe të ftohta dhe të ngrohta, edhe kur temperatura është e ngrohtë, unë e mbaj mend si ishte nxehtësi, këmbët e mia ndiznin ashtu sikurse dhe ishte ftohtë, edhe pse I ngrofja përsëri, pra I ndjeni që kjo ka të bëjë me traumën në lidhje me këmbët tona. Tjetër është që keni frymëmarrjet sipërfaqësore, pra nuk arrini të merrni frymë dhe kjo është sidomos 15%, pra shumë pak, bllokoheni, jeni një panik të bjerë apo një humbje apo jeni të bllokuar se nuk merrni frymë lirshëm, apo edhe nëse bëni vrap apo fitness apo të tash me mendjen, nuk arrini të jepni trupit atë që duhet, sepse nuk arrini të përdorni mirë frymëmarrjen. Tjetër është keni ndjeshmëri në lidhje me stimujt apo me shkaktarët që ndodhin në jetën tuaj, sikurse edhe çrregullime hormonale. Këto janë që ju I keni që ndodhin trauma në trupin tuaj. Mësoni që pyetja është për të gjithë ju, a jeni gati të I çlirojmë dhe të shërojmë këto trauma? Por, shënim. Trauma kërkon të shërohet në rrënjë. Pra, e para ne do të lidhemi në thellësi me veten ton, ne do të lidhemi dhe do të qetësojmë mendjen dhe do të lidhemi me trupin ton. Kjo do të vijë me durim dhe vetëm me durim dhe do të vijë me dëmshuri. Kjo do të arrijë që ne do të fillojmë të vetbesojmë në trupin ton, në veten ton, e vetëm një mënyrë është që ne do të fillojmë të besojmë në veten ton dhe kjo do të vijë hap pas hapi, si ndryshojnë stinët, ndryshojmë dhe ne dhe bashkëpunim. Ne nuk mund të arrim nëse ne nuk bashkëpunojmë mendërisht dhe shpirtërisht për ato që na sjell trupi në momentin tani, në këtë kohë, sepse frymën që ne marrim është tani, unë po jetoj, unë nuk e di çfarë do ndodhi mbas 5 minutash, nuk e di, askush nuk e di, vdekjen nuk e di askush, ne do ta pranojmë vdekjen që të mos kemi stres, a je I sëmur, a çfarë do lloj që po kalon me ty, ne do ta pranojmë. Jeta dhe vdekja ecën dorë më dorë. Pra, sido që të ndodheni, sido që të jeni, çfarë do lloj që të ndjeni në trupin tuaj, për sa kohë ju jetoni, merrni frymë, ju jeni në veten tuaj, shpirti juaj ju do akoma më shumë, vetëm ju të arrini të zbatoni pjesa e tretë, 4 hapa. Hapi I parë, të bëjni të vetëdijshëm, të mos jetojmë në mënyrën viktim, si që jetuam në jetën e parë, që kishte pak informacion, ishte afati kohor I nivelit të ulët. Tani ju jeni të ftuar të bëjni të vetëdijshëm dhe prandaj jeni në këto video dhe e gjitha është që ne do të vendosim qëllim. Pa vendosur qëllim, nëse ju nuk e dini qëllimin se çfarë kërkoni në jetë, kush do ta di? Pra, nëse se di vetë, do ta di tjetri në asnjë mënyrë. Prandaj do të vendosni qëllim dhe në këtë rast bëhet fjalë për qëllimin për fragmentet e shkëputura të shpirtit ton, që ne I kemi lënë pas dore dhe u shkëputëm nga shpirti. Pra, fragmentet e energjisë ne do t'i shërojmë në nivelin mendor, edhe prandaj në nivelin shpirtëror dhe trupit.
Pra që do të thotë ne që të gjithë do të përdorim mantrat. Mantrat janë fuqi për të cilën me zë të ullët na bëjnë, na ndihmojnë që ne të qetësojmë mendjen. Janë fjalë me fuqi, pra unë jam e hapur në univers dhe me zë të ullët është tani, pra që të bëjni të vetëdijshëm për vendosur qëllimin. Tani është qëllimi im që të shëroj traumat e mia dhe të rikthej pjesët e shpirtit. Pra jeni ju nëse kërkoni të çlironi nga traumat dhe kjo është qëllimi. Dhe unë e lejoj, pra je gati, unë e lejoj fuqinë time të trupit që të manifestoj shëndet dhe mirëqenie hyjnore. Pra kjo është që të bëni të vetëdijshëm duke përdorur këtë mantër, duke thënë me zë të ulët dhe ju i dërgoni universit. Pra shpirtit tuaj, universit, pse ne jemi të lidhur, ne jemi energji, prandaj jeni në këto video dhe kjo ju hap dyert që ju të çlironi traumat tuaj. Ju nuk jeni vetëm, ju tashmë dini, sepse keni arritur në një moment që jeni e ndjeni që jeni të çliruar kush ishit, apo kush jeni në të vërtet, por që do të hyjmë në veten tonë, sepse jemi ndërgjegjësuar nga bota jashtme, tani në veten tonë, në thelsi për traumat që i kemi që në rrënjë, që në zorë të nënës, se jemi ushqyer me zorën e nënës. Besimet për një pjesë që i dim, për një pjesë që nuk i dim, por që në vetvete, çdo lloj varësie, çdo lloj zakoni që nuk na shërben, ne do t'i lëm të shkojnë me mirësi dhe me dashuri, pra o gjithçka o asgjë. Vetëm atëre ku ne jemi të pastër, ne do të jetojmë me rrjedhën e jetës në harmoni mendje dhe trup. Mësoni që të gjithë ne të kuptojmë që energjia nuk gënjen kurrë. Hapi i dytë është kuptojmë që ne do të lidhemi dhe do të përdorim higjienën shpirtërore. Dhe higjiena shpirtërore ka të bëjë me atë meditime nga lloje më të ndryshme, sidomos dhe lidhja me në natyrë, meditar, me dëgjimin e muzikës, të vallëzoni, të lëvizni trupin me jogën, frymëmarrja për të cilën na bën 15%, na jep kur jemi vetëm me anën mendore, pra me impulset e egos, vetëm 15%, por kur ne lidhemi me higjienën shpirtërore dhe përdorim, dhe ky është hapi i dytë juaj, që do të thotë, ju do të lidheni me frymëmarrjen, do të përdorni metodën 4 e marr, 4 e mbaj, 4 e lëshoj, 4 e mbaj, dhe duke e bërë disa herë, dhe pse ka vështirësi, ju do të jeni dhe do ta bëni çdo ditë kur ngriheni në mëngjes dhe para se të ngliheni, dhe është edhe mënyrë e meditimit, por në këtë rast me frymëmarrjen, për të cilën është dhe metoda 4-7-8, apo 9 herë e mbar, 9 herë e lëshon, 9 herë e mbar, 9 herë e merr, 9 herë e lëshon, e mbar, 9 herë e lëshon. Pra që të gjitha këto ju jeni unik, asgjë nuk arrihet për një herë, baby do kohë që të rritet, nga foshnjë, del në jetë, është bej për 2 vjetë, pastaj bëhet fëmijë i rritur, adoleshencë të tjera, kështu jemi dhe ne në fazën tonë për të lëshuar traumat tona. Tjetër, të vallëzoni me trupin tuaj, të lëvizni me jogën e tjera, pra sepse përdoret fryma. Frymëmarrja, duke marrë oksigjen dhe duke çliruar, duke çdo gjë që nuk na shërben në tokën na ndihmon që të krijojmë harmoni në trupin tonë, qelizat tona, dhe kjo siguron edhe harmoninë e hormoneve tona. Tjetër është që të gjitha këto nuk arrihen thjesht duke ndenjur në zonë terapisë, duke parë TV apo show apo tjera çajuj. Në asnjë mënyrë kjo do të arrihet duke vendosur qëllimin tuaj dhe duke vendosur qëllimin, pra edhe ndërkohë duke ndjerë çfarë trupi na sjell në momentin prezencë, është që ne do të mësojmë trupin ai sjell të gjitha që nuk na shërbejnë, sepse ne jetojmë me momentin tani, dhe kjo është që ne do të shkëputemi nga çdo varësi dhe zakon, modele shkatruese apo sekrete që ne kemi krijuar vetë, jo vetëm si fëmijë, por edhe ato që ne kemi që në barkë të nënës që nuk i dim, pra po që do të lidhemi në thellësi me veten tonë, duke patur durim, sepse ne jemi të programuar dhe është programi intelektual i shpirtit, pra hyjnor, për të cilën në momentin e dur dhe në kohën e dur ju do të ndjeni që jeni me të vërtet në veten tuaj. Tjetër është
Ajo që do të arrini, hapi I tretë është, ne do të përdorim mantrat. Mantrat janë duke të me zë të ullët, dhe në këtë rast, nga ana mendore, unë jam e sigurt, dhe ne jemi të sigurt, ne nuk kemi pse kemi frikë, dhe nuk kemi pse kemi frikë, unë po ju pyes, a keni frikë tani? Në qofë se jo. Pse? Sepse ju jeni të vetëdijshëm, ju jeni me shpirtin. Frikën e sjell mendja, pra me të kaluarën dhe se çfarë do të dhe ju bën që t'jeni në pafuqi. Pra mantra, unë jam I sigurt. Mantra tjetër, unë jam e suportuar. Sigurisht ne jemi të suportuar, ne kemi këtë zemër. Kjo zemër që na mban 24 orë. Pra jepni në këtë rast, unë jam e suportuar, pra je gati, je hapur, je lidhur me energjinë e universit për të cilën ne nuk jemi vetëm, ne jemi të lidhur me pararësit tanë, me mençurinë që ata kanë bërë dhe ne do ta vazhdojmë, por ndërkohë dhe do të arrijmë pra që të mësojmë nga të metat që mos I përsërisim dhe të ecim përpara. Pra kjo është ne jemi të suportuar. Tjetër, mantra tjetër, shërimi im është I domosdoshëm që I thua trupi. Trupi jonë është veç mantra, trupi im është veçërues, elastik dhe I shëndetshëm. Pra në këtë rast dhe kjo mantër shërimi im është I domosdoshëm, I thua trupit, pra je gati dhe fillon dhe ndjen trupin tënd. Dhe tjetra është që gjithçka është mirë. Mantra gjithçka është mirë dhe rregull në jetën time, që do të thotë ti I thua shpirtit tënd, sepse ne jemi komplet, ne jemi dashuri, ne jemi të mjaftueshëm, ne kemi të drejtë jetojmë në këtë jetë. Dhe kjo është që I thua shpirtit, pra me të vërtet shpirtit tënd, që të do më shumë se askush me vlerën tënde. Tjetër, duke arritur hapi I tretë, vetë besim në trupin tonë, në qoftë se unë nuk kam vetë besim në trupin tonë, kush do të besoj në trupin tim? Doktori që më jep ilaçet, ai thot merr recetën, bëj këtë gjë e bëj atë, dhe nëse ti nuk beson në trupin tënd, trupi nuk të drejton se ti beson me ilaçet, dhe ilaçet në një krah të japin shërim, në krahun tjetër jo. Pse? Sepse nuk është që shërojnë qëllimin, po pse Diana vjen shpesh në doktor, herë për trurin, herë për zemrën, herë për mëlçin, herë. Pra ju I dini që jeni, pra nuk tregojnë shkakun, por tregojnë qëllimin. Merre këtë ilaç dhe ti beson atë. A jeni duke jetuar apo duke mbijetuar jetën derisa të vdisni me ilaçe? Prandaj vetë besoni në jetën tuaj se ka shërim, nëse ju do të lidheni në thellësi me veten tuaj dhe me durim si ndryshojnë stinët apo fazat e nënësan, hap pas hapi, ju do të krijoni një transformim, do të krijoni identitetin tuaj të ri, dhe ato sëmundje që janë bllokuar në trupin tuaj dhe që toni I ngjaj nënës apo babës, nuk është e vërtetë. Kjo nuk është e vërtet. Nëse besoni, veproni. Nëse jo, është e drejta juaj. Por të kuptoni, mantra që do të përdorni është, do të vini dorën e majtë në bark dhe dorën e djathtë sipër. Pse? Se trupi jon ka të kaluarën tonë. Pra që në rrënjë, traumat këtu I kemi, dhe jo vetëm fëmirin me përvojën që ne kemi kaluar, por me eksperiencën e jetës, sepse shpirti jeton dhe ne I kemi marrë me vete. Me shekuj gjërat. Pra, në këtë shekull, ne jemi të ftuar të lidhemi me trupin tonë. Duke u lidhur me trupin tonë, do të thotë që përdorët, pra e keni qetësuar mendjen, sigurisht nëse keni një mendje të ngarkuar, pyete mendjen tënde, pyete kur je me veten tënde, çfarë fjale do të sjelli, kudo që jeni, edhe jeni pa gjumë ose ndjeni të mbi ngarkuar, edhe prisni. Për një minutë, mendja nuk do t'ju sjelli asgjë. Pra do të thotë që ti je me vetëdijen tënde. Prandaj mendja nuk sjell asgjë. Po kur ju e humni, çfarë bën? Jeni të ngarkuar sepse nuk jeton në momentin tani. Në momentin tani, vënë dorën e majt, dorën e djathtë në bark, pyet trupin tënd. Mantra. Çfarë, me sy të mbyllur sigurisht, çfarë kërkon të më tregoj trupi im dhe çfarë të mësoj nga këto. Okej, pra je gati e dëgjon trupin, sa herë që të sjell trupi diçka, çfarë kërkon. Dhe jini të vëmendshëm, dhe tjetra shënim, mos përdorni kurrë, se mantrat janë fjalë që ti e bën fakt, mos përdorni kurrë çfarë nuk shkon me mua dhe pse trupi im më zhgënjen. Në asnjë mënyrë, ju do ta bëni fakt, dhe pse jeni të sëmur, ju do ta bëni fakt çfarë kërkon trupi juaj. T'ju tregoj dhe çfarë do të mësoni prej tyre. Pra si do që t'jeni çfarë ju sjell
shqetësime brenda në trupin tuaj, është bllokimi i energjisë. Pra është traume bllokuar në qelizat tuaj që nuk e le trupin të lëvizë. Dhe e gjitha të kuptoni që do të jepni trupit tuaj respekt, do të shihni me dëmshuri, është shpirti juaj, është trupi juaj, dhe përfundimisht që të gjithë ju nderoni trupin. Shëroni sëmundjen, lëvizni, lidhuni me në natyrë dhe mbi të gjitha, të pranoni dhimbjet, sepse dhimbjet shpirti nuk gënjen kur, janë dhimbjet që ju i ndjeni, dhe e gjitha është që duke i pranuar, duke i njohur me vërtetësi, duke falur veten të tjerët, pavarësisht se si ke lënduar apo të kanë lënduar, duke dhënë mirësi dhe dashuri, ju zhbllokoni energjitë tuaj dhe kur mos e shikoni sëmundjen dhe dhimbjen si dështim, kur, por pranojni që e keni dhe t'jeni të sigurt që me gjenën e shpirtit, me zimin e shpirtit, apasapi, sepse shpirti ju do më shumë se kur, ju do të arrini të shëroni veten tuaj. A besoni? Filloni, veproni. Nëse keni ndihmë se si, shkruani të vërtetën për atë që ndodh me ju, dhe ju do ta merrni ndihmën në këtë kanal YouTube. Dhe me mua mirupafshim deri në video tjetër. Faleminderit.